Zdua t'i shoh syt. Antonella nuk ka mendjenja ndaj blerimit. Pas gjithë këtyre përplasjeve, Bora bëri të ditur se ata të dy duhet të bënin një takim 4 minuta për t'u sqaruar gjithçka me njëri tjetrin, mirëpo Antonella tha se nuk e pranon këtë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Në atë moment, Blerimi ju kthye ashpër: "Ti nuk pranon? Pse e bëra unë kërkesën që ti nuk e pranon? Kush je ti, moj, të bësh një takim me mua? Kush je ti? Të mos pranosh, se të kërkova unë takimin, rrimoj aty. Se thon nuk pranoj sikur ja kërkova unë takimin. Rri urt," i thot Blerimi Antonelës me tonë të larta. Megjithatë, në fund të programit ata të dy u ulën përballë njëri tjetrit, por nuk pati asnjë përballje. Antonella nuk pranoi të diskutonte me Blerimin para se të ngrihej nga karrige u shpreh: "Zdua t'i shoh syt."